Çështja e fermerve dhe mosvëmendja e shtetit ndaj tyre ka qenë në fokus të një deklarate që ka dhënë sot për mediat kryetari i Partisë Demokratike në Durrës, Ferdinand Çaferaj. Ai u shpreh se fermerët e braktisur në përkëmjes dhe braktisjes së qeverisë janë përgjigjur duke hedhur në rrugë produktet bujqësore dhe duke u larguar masivisht nga Shqipëria. Edhe fermerët të braktisur dhe të mashtruar nga kjo qeveri në një ke. Fermerët janë të braktisur, sepse kudo në gjithë Shqipërinë, ata vuajnë mbështetjen e investimeve në infrastrukturë. Ata vuajnë për të gjetur treg. Në përkëmbjes së braktisjes së qeverisë, ata janë përgjigjur duke hedhur në rrugë produktet bujqësore e duke u larguar masivisht nga Shqipëria. Sipas Çaferajt, fermerët janë të mashtruar sepse Rama premtoi 4 vite më parë 230 milion dollar subvencione për bujqësinë, por ato janë dhënë vetëm për oligarkët edhe në fushën e bujqësisë, sipas tij. Fermerët janë të mashtruar sepse Rama premtoi 4 vite më parë 230 milion dollar subvencione për bujqësinë. Por sot shohim se subvencione kanë marrë vetëm oligarkët edhe në fushën e bujqësisë. Çaferaj kujtoi se mashtrimet dhe abuzimet vazhdojnë edhe me mbështetjen për fermerët për dëmtimet nga tërmetit. Mashtrimet dhe abuzimet vazhdojnë edhe me fondet e tërmetit për fermerët. Qeveria Rilindja, në dhjetor të vitit 2019, pra një vit më parë, nxorri një akt normativ për përballimin e pasojave të fatkeqësisë natyrore. Më mbrapa, ky akt normativ u pasua nga një vendim i Komisionit Shtetëror të Rindërtimit, i Komisionit Ametaj, në korrik të 2020-s. Në këtë vendim përcaktohen fondet, ku shikohet që përbujësin janë 2 milion euro. Që në korrik të 2020-s fondet kanë qenë gati. Fermeri ju kërkua dhe ata aplikuan. Dhe akt konstatimet, pra letrat janë përgatitur që në dhjetor të 2019-s. Për një vit, nga dhjetorit 2019-s deri në sot, fermerve i është thënë dhe i është rithënë që do merë një parat, por deri në tani kanë marrë 0 lek. Pse? Shpjegimin e jep vetë Ahmetaj. E keni këtu, e keni dhe këtu. Pra në korrik të 2020-s, janë lënë 2 milion euro subvencione pra për fermerët. Fermerët kanë marrë 0 lek, sepse këtu thuhet rilindja dhe rimëkëmbja e bujqësisë. Rimëkëmbja e bujqësisë ka marrë 0 lek, sepse paratë kanë shkuar të rilindja. E qartësojnë vetë. Pra fermerët nuk kanë marrë asgjë, sepse ata duhet shkojnë të sekserët e qeverisë për të marrë jo çdëmtime, por thërrime, sepse copën e Luanit e duan papëziturit e qeverisë. Sipas Çaferaj, Partia Demokratike e ka bërë të qartë se në qeverisjen e saj fermerët nuk do të jenë vetëm. Partia Demokratike e ka bërë të qartë se me PD-n qeverisje jo të gjitha problemet me njerë mund të zgjidhen. Por ajo qarta si ka premtuar se me PD-n qeverisje fermerët nuk do të jenë vetmuar, fermerët nuk do të jenë braktisur, pra ata do ndjejnë pranë mbështetjen e qeverisë për çdo problem që do ndeshin.